besoni është një pazar i pastër i antarëve të gjykatës kushtetuese me eksponentët më të lartë të qeverisë shqiptare. Kam bërë pazar për atë ligj dhe unë nuk mund të certifikoj me votën time një pazar që çimenton kapjen e gjykatës kushtetuese. Dhe zoti Basha është në dieni të këtij fakti, sepse besoj. Po mirë, zoti Bardhi, ju të gjithë keni votuar që të rriten rrogat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pavarësisht, se çka kjo rritje tani pazar. Pavarësisht nuk kam thënë kurrun që ti trefishohet paga. Po rritja është një fish, dy fish, pesë fish. Është logjike mes pagës presidentit edhe pagës kryetares gjykatës kushtetuese që jep tre vendime. Pra, doni gjyqtarë që mos i shkojë, mos të marrin rrogat dhe mos i shkojnë lekët në xhep për të dhënë vendime. A nëse edhe doni drejtsinë pastë edhe nuk doni që të paguajnë dhe të kenë kaq shumë përgjegjësi, se të duan kaq shumë përgjegjësi nga gjyqtarët dhe prokurorët. Ja korrupton me rrogë gjykatë kushtetuese se ka të tjera. Ju kërkoni përgjegjësi nga gjyqtarët dhe prokurorët, por ama nuk doni që ata të vlerësohen për pagesat që bëjnë. Kjo është absurde. Atë e kemi mbrapa, të lutem era kemi mbrapa dhe shkojmë tek pagesat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Gjykata kushtetuese t'ia kërkojë rritjen e pagave qeverisë, jo parlamentit. Kjo është çesharake, sepse qeveria është përgjegjëse për buxhetin. E ke shumë gabim. Për buxhetin e institucioneve të drejtësisë e hartoi dhe e sjellin drejt për drejt në kuvendin e Shqipërisë. Pra ti po thu, ju po thon. Ka shkelur kushtetutën duke ja paraqitur kërkesën pra ju po thon, ju po thon parlamentit. Pra ju po thon. Ajo që po thënë të mbaron një fjalë më burrë. Ka pasur popullin sa unë burr. Po ke gjithë ke gjithë kohës që flet. Po sigur jemi mi ti po kishe në gjë për të thënë do ta kisha lënë fjalën, po po flet për një çështje që po ti s'po thua asgjë kë 2 orë dhe unë po të dëgjoj, jo më unë që s'ka folur fare. Ç'të them unë tani për ty? Për ty vetëm fjalët e disa tjerëve kanë vlerë. Fëmijët nuk kanë vlerë, po nuk ka rëndësi se do të mësosh. Ç'të thikau do të bëja pyetje ti? Edhe me fjalët e mia se sketch bën sa kom ke në studio. Pastaj opinioni dhe vlerësimi jot e di herë ti që s'm kanë interesuar. Nuk më kanë interesuar ne. Ku ti bëhet kush pyetit ti për këtë? Ku çu intereson më apo të intereson mendimi jot apo jo? Po sepse ti dhe një vlerësim pra se çfarë po them unë, po ta. Po jo, ju thatë që të kurthesh gjë. Do tha ju keni dy të thoni asgjë, është një gjë tënde nishte. Një pyetje kisha për ju, do thosha gjë. Do të bëja po ta mbarojmë këtë për gjykatën kushtetuese. Një pyetje. Pra ju po thoni që qeveria nëse ka ndërmend të korruptoj gjykatën kushtetuese bën nëpërmjet rroga se s'ka mënyra tjera. Jo, gjove ti ta thoja këtë. Po është pazar më thatë më. Po pazar, po, po. Është pazar. Po pazar do të thonë korrupsion apo jo? Është pazar. Është pazar. Të kapur që ta kapi po. Po. Që ta kapi. Po, është pazar. Pra s'ka mënyrë për ta kapur të tjera, duhet ta kapi nëpërmjet rrugës. Ketë 10 mënyra. Njëra mënyrë nuk përjashton tjetrën. Njëra mënyrë nuk përjashton.